sula të vetë të para. Faleminderit shumë. Selami edhe Albina, gjithmonë ne e kemi pas nga një idol, nga një këngëtor që kemi dash shumë. Ma mërbenja se si e kemi dash nga një këngëtor. Vëhau Gzimi, me bashkëshorten Hasije, sante s'ka bujt me konë këtu në dasën e jujë, po përshkak pa mundësis me qenë sante në prezencën e torë këtu, ka shprej në shirë me ta uru martesën me një befasi shumë të bukur për juve dëve. Sonte, në mesin tërë, ekstra për ju, ka ardhë këngëtore, i mirënjohër, i dashur për të gjithë ju, për mas shumë ti për ju. Toli Shaljani e presin i do atë kitje shumë të madhe dhe shumë kohë. Show the music.
shifnin që Lucia s'pjallin sigarën në Londri. A thuk se? Londra, a thuk se? Lucia të pos qëtë me gnu kongën krejt bashk kalma sigarën. A e provoj një herë? Hajde shkojt krejt bashk! Thank you.
Thank you.